Njihet si bastioni aleancës për ardhëmërinë e Kosovës. Kjo me që kryetari i saj Ramos Haradinaj vjen nga kjo anë. E ashtu siç edhe pritej, AK fitoi në Decan, ndonse doli më keq se në zgjedhjet e kaluara. Kjo parti mori 7589 vota, 2599 më pak se më 2019. E për dallim nga ky subjekt, vetëvendosja në këtë qytet si vjet mori 2585 vota më shumë se në zgjedhjet paraprake. Por në AK mohojnë se votuesit e tyre kanë kaluar tek parti tjera. PDK, LDK dhe vetëvendosja kanë një ndryshim mes vete për shkak ndoshta edhe të ndryshimit të subjekteve ose të disponimit të votuesve që më votuan në një subjekt tjetër politik. Deçanësit nuk habiten me këtë rezultat. Thonë se dëshirojnë ndryshime. Lut Zotin që ndodhë diçka më mirë këtu për të rininë e sodit që janë duke na urritur. Më bindshëm se në nivel komune, AK fitoi në Glloxhan, vendlindjen e Haradinajt. Atje mori rreth 85% të votave. Nga 38% e votuesve në Decan votoi edhe një çift me 52 vjet martesë. Me që ishte dita të dashuruarve, Zymer dhe Xhemile Berishaj, pos votimit kishin edhe plane tjera për të dielën. Ma zgjedhje të tashtë që bëjnë diçka. Po e të kurzhjo mu zmujshin, një aktu i darkë. Nuk dihet se a festoj Shën Valentinin në Decan, por aty votoi Ministri Shëndetësis Armen Zemaj. Në kohë pandemia, ai tregoi për inspektimin që bëri ditën e zgjedhjeve dikasterit që ai drejton. Janë të gjitha ekipet anën banë Kosovës, bazë të planit të cilin është paraqitur dhe sigurisht nuk do të ketë ndoshta edhe nevojë për intervenime të caktuara. Nga 38222 votues në këtë komunë të Dugaxhinit votuan 14840 vet. Prej tyre 495 flet votimet i kishin të pavlefshme.